Nga stadiumi Air Albania, koalicioni bashk fitojmë qeli fushatën për zjetjet e 14 majt, duke prezentuar edhe këngën që do të shoqëroj. Drejtuesit e koalicionit Sali Berisha dhe Ilir Meta e quajtën start madhështor. Është ditë historike ku në një krah qëndron e vjetra, droga, krimi dhe diktatura, ndërsa në krahun tjetër qëndron pluralizmi, liria, begatimi dhe ardhmja. Asnjë këshilltar opozitar në 4 vjet, pushtet absolut do thotë korrupsion absolut, ashtu siç është e gjithë Frilindja. Na nuk është koha për ndryshim, se koha e ndryshimit ka kaluar me kohë, është koha për revolucion. Në fushatën hapse të koalicionit bashk fitojmë fjalën e tyre, e mbajtën edhe kandidatët për krye bashkiak në bashkitë kryesore të vendit.